Horizont, nga Leonard Koja, në windowradio.de. Mirë mbrëma miq dhe mirë se u ritakuam sot me datën 6 janar 2026. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në valët e Window Radio. Ne jemi në puntatën e emisionit Horizont, ku shpresojmë që jeni pranë nesh dhe do të na ndiqni si gjithmonë dhe do kemi gjithmonë përkrahjen dhe suportin tuaj. Duke shpresuar që të keni qenë gjithë mirë dhe të keni kaluar mirë dhe madje duke patur parasysh problemet e përmbytjeve, problemet e lumenjve, parrenjve, puseta nën toka, mbi toka, në zonat e Shqipërisë, urojmë që mos të ketë probleme apo mos të keni probleme tek të afërmit tuaj apo tek familjarët tuaj dhe urojmë që sa më parë dhe sa më shpejt të normalizohet situata, sepse qeverisë tonë shqiptare më duket se nuk përvecën asgjë mbar, sepse në verë zjarret, në dimër përmbytja dhe nuk e di se kur qeveria e Shqipërisë duhet të kuptojë që është për të qeverisur popullin dhe vendin, sepse them të drejtën kështu siç po qeverisë Shqipëria, kushdo nga ne mund ta bënte ndoshta edhe më mirë. Gjithsesi, shpresojmë që mos të ketë probleme dhe sa më parë të normalizohet situata. Gjithçka mbetet në dorën e Zotit, inshallah Zoti nuk ka parashikuar të ketë shumë shira, sepse siç e thash, qeveria duket se është tërhequr dhe qeveria është tërhequr e lumenjt kanë dalë. Kështu që shpresojmë që Zoti qetësoj dorën e vet dhe të normalizohet situata. Atëherë, miq, duhet t'ju rikujtoj se ku mund të na ndiqni. Pra ju e dini të gjithë ju që jeni dëgjues të rregullt, pra emisionin live apo dhe muzikë 24 orë në shtat, ju mund të ndiqni përmes website-it zyrtar windowradio.de, si dhe në platformat ndërkombëtare Radio Box, TuneIn, pra që janë dy platformat më të mëdha botërore, ku jemi edhe ne si media e regjistruar aty në transmetim 24 orë në shtat, si dhe mund të ndiqni në platformën Radio Shqip, ku janë të gjitha radiot më të mëdha shqiptare për diasporën. Po ashtu të gjithë ju mund të kërkoni në Google Search windowradio.de dhe ne aty jemi vazhdimisht live, po ashtu mund të lexoni dhe informacionet dhe lajmet e fundit që ne përcjellim. Jemi edhe në faqen zyrtare të Facebookut windowradio.de, si dhe nesër për të gjithë ata që nuk kanë mundësi të ndjekin emisionin në plot, nesër në orën 13 do jetë ritransmetimi në radio, po ashtu emisioni do jetë i regjistruar edhe në faqen zyrtare të YouTube-it Horizont Window Radio hapësirë.de. Pra, të nderuar miq, këto janë disa mundësi që ju mund të na ndiqni, nuk besoj se janë të pakta. Pra, është edhe mundësia tjetër të gjithë ju që keni programet Androidit, pra tablet, telefon, ku diun, mi fjalë tash ka pafund pajisje, edhe aty mund të shkarkoni windowradio.de dhe ne jemi aty. Shpresoj që të gjithë ju miq, pa ju dashur për t'ju bezdisur, mund të bëni një shpërndarje edhe te Facebookut nëpër grupe të ndryshme apo dhe në faqet tuaja të Facebookut, që të kemi mundësi të na bashkohen sa më shumë miq dhe të bashkëbisedojmë me njëri tjetrin. Siç e keni parë edhe në njoftimin që ne kemi bërë, sonde kemi një të ftuar të veçantë, jo se nuk ka qenë herë të tjera, është një nga ato që sa herë që ne ftojmë është gjithmonë e gatshme dhe është gjithmonë prezente të komunikojë me ne të diasporës, pavarësisht mbi kërkesave dhe problematikave që ka Shqipëria. Ajo gjithmonë gjen kohën dhe është gjithmonë pranë nesh, gjë që duhet të falenderojmë. Pra, siç e dini, unë sot të ftuar kam zonjën Adriana Kalaja, ku do përpiqemi të bëjmë një analizë të shkurtër të vitit 2025, pra të kuptojmë diçka se çfarë ishte 2025, çfarë ndodhi në 2025 dhe një prognozë për vitin 2026, pra çfarë presim në vitin 2026, sepse me të vërtet, jo se ju nuk i dini, sepse janë të gjitha debate, probleme, gjitha ndiqen për media
kombëtare të Shqipërisë në televizion apo në radio, por ne kemi nevojë edhe ne si diasporë të bëjmë një analizë dhe të kuptojmë diçka më tepër. Zonja Kalaja, mirëmbrëma dhe përshëndetje. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën dhe me këtë rast unë desha t'ju uroj një vit të mbar, edhe juve dhe gjithë dëgjuesve dhe ndjekësve tuaj. Uroj realisht jetë një vit që të realizoj secili ëndrat brenda familjes ti të vogël, por edhe në këtë familjen e madhe që quhet kombi shqiptar. Kështu që realisht duke hezituar të them gëzuar, sepse gëzuar mund të quaj një vend që është demokratik, në një vend siç është Shqipëria nuk mund të thuash gëzuar. Kështu që unë uroj që t'jetë një vit i mbar për të gjithë ne. Unë të jam mirënjohës që më ndërën sonte në emision dhe ju jeni gjithmonë prezent asaj që unë ju dërgoj ftesë, gjithmonë asnjëherë m'e keni thënë jo, dhe për këtë shumë faleminderit sepse edhe ne në diasporë kemi nevojë për ato bisedat tuaja për komunikimin me Shqipërinë, por sidomos me ju si individ, sepse jeni një person i drejt për drejt dhe i thoni gjërat hapur dhe mirënjohje pafund dhe gëzuar edhe për ju që pra nëse duam të themi pak me konfidenca të gëzuar, por qoftë një vit sa më suksesshëm, sa më i mbar edhe për ju familjarisht, por edhe për të gjithë që e duan Shqipërinë. Po, është e vërtet. Në fakt unë gjithmonë kam qenë e ndjeshme për këtë pjesën e diasporës, se secili prej nesh ka një pjesë të tij jashtë kufive të Shqipërisë, në një formë apo në një formë tjetër. Kështu që mendoj që për sa kohë që ne si politikan kërkojmë mbështetjen e diasporës, po e them në thonjza këtë, sa herë që na lypet vota, unë mendoj që e kemi detyrimin moral dhe ligjor që ne në fakt të ndodhemi në krah të diasporës për çdo lloj situate qoftë apo çfarëdo lloj problematike që ka Shqipëria, që dashje pa dashje, siç e thash, transmetohet në gjithë diasporën, sepse përveç se ne kemi një pjesë nga familjarët tanë jashtë, dikush fëmin, dikush vllajin, dikush motrën, dikush prindrit, por nga ana tjetër edhe ju që jeni jashtë, keni një pjesë të familjes tuaj këtu brenda që luftojnë posin ne, e vuajnë posin ne këtë problematik të keq. Është një gjendje alarmante dhe madje do ta thosha pak edhe në mënyrë shumë groteske, në mënyrë të shakas, me fjalë, më duket se Tirana nuk po ka përmbytje, ka pas më shumë kur ka qenë Velia i një kryetar bashkie, por Tirana ka më pak përmbytje dhe është përmbytur burgu i Durrësit, ku është Velia në burg. Po, në fakt kjo është dhe ironia që nganjëherë edhe Zoti i krijon vetë, sepse me shirat më pak se ditët e sotshme, kemi parë një Tiranë të përmbytur dhe ndërkohë sot që mungonte Erion Veliaj në karrigen e tij, Tirana shpëtoi, po Zoti e çoi që përmbysi Durrësin bashkë me ato qelinë e burgut që ai ndodhet bashkë me kolegun e tij në dienin tim me Ilir Beqaj. Kështu që situata përpos këtyre dy qyteteve është e rëndë edhe në rrethinat e Durrësit, por edhe në zona deri lart në Laç, dhe përpos faktit që është një situatë që tregon qartazi që pushteti lokal është inekzistent, pushteti lokal ka rënë, por bashkë me të ka rënë dhe pushteti qendror, sepse ne qoftë unë, meqense jam e lidhur shumë me denoncimet që kam bërë, për shembull sot publikova një denoncim që kam bërë pikërisht për këto investimet në qytetin e Durrësit, ku të kallëzuar janë nga Belinda Balluku, Cenoklosi, vllai Cenoklosit dhe funksionar të bashkisë bashkë me Emiliana Sakon e të tjerë, për abuzime mbi 46 milion euro që lidhen qoftë me hidrovorin e Durrësit, po qoftë dhe me të gjithë ato
tenderimet apo abuzimet që janë bërë me ujësillë kanalizime Durrës. Kështu që këto janë qartazi si pasojë jo e natyrës, se natyra këtë punë ka. Natyra në periudhën e dimrit këtë situatë paraqet, mund të paraqesi dhe më keq, sepse ne jemi vetmi vend në Ballkan, se nuk po guxoj të krahasohem me Europën dhe më gjerë, por në Ballkan jemi i vetmi vend që ne paralizohemi gjatë verës me zjarre dhe gjatë dimrit me përmbytjet apo me borë, jo më larg se para 3 ditësh kishte një aksident në rrugën e Kombit, mbi 20 makina të aksidentuar. Sepse ata që grabisin parat publike, jo vetëm që nuk ofrojnë asnjë shërbim në atë autostradë të bërë nga koha e Zotit Berisha, por përveç se marrin 5 euro për çdo kalim, po flas vetëm për mjetet motorike, mjetet e vogla, pra motorike, pa përfshirë mjetet e mëdha të tonazëve të rënda. Dhe të mendosh që të paguash 10 euro vajtje ardhje në Kosovë, pa përfshirë dhe këtë kalimin e Thumanës, edhe ajo është 2.5 euro. Pra unë për një vajtje në një gjykat, që është gjykata e Kukësit, unë dua 15 euro vetëm shpenzimet e traut. Ndërkohë që ti nuk ke asnjë shërbim që duhet ta marrësh nëpërmjet mirëmbajtjes, dhe minimalisht mungonte kjo kripa. Është e turpshme që të mungoj kripa në autostradë, kur dihet që në dhjetor, janar, shkurt në këto vende ka veç se borë. Ne nuk presim që në janar dhe shkurt kemi diell në Kukës apo në Thuman apo në vende të tjera. Kështu që kjo është mos menaxhimi në kohën e duhur i këtyre situatave, dhe nga ana tjetër të gjithë fondet të cilat paguhen për të bërë një gjë të tillë, grabiten në mënyrën më të pashkrupullt. Dhe kur mora vesh të incidentin në rrugën e Kombit, më fakt më erdhi ndërmend një thënie e Zotit Kurti, të cilit i uroj dhe fitoren, sepse kjo tregon kur ti mund kesh dhe Amerikën kundra, po nëse punon për interesat e kombit tënd, e drejta do dali patjetër në fund rrugës. Dhe një kohë bëri një deklaratë shumë të bukur dhe mua më pëlqen fakt, dhe po e lidh dhe pak me realitetin dhe me realitetin e situatës së sotme, ku qindra mijëra familje janë në mëshirë të fatit, sepse çdo gjë brenda banesave të tyre është e rënuar, është e lagur, ata nuk kanë asnjë ndihmë, qoftë të shkojë një përfaqësues i pushtetit lokal, po kështu të shkojnë edhe ata deputet, të cilët me votat e tyre janë në kuvend dhe të cilët refuzojnë të jenë në krah të qytetarëve. Pra, unë sot pash shumë pak deputet, fatkeqësisht edhe nga pjesa opozitës. Dhe më kujtohet ajo shpreha e Zotit Kurti, kur tha, unë dua të visa në vendin e kastriotëve dhe jo në vendin e kastratëve. Kështu që kjo është përmbledhja. Është përmbledhja më brillante e situatës që ndodhet Shqipëria sot për shkak të abuzimit me parat dhe pronat publike, për shkak të lënies dorë të lirë që një oligark mjafton që të bëj marrëveshjen me disa plera, e the me plot gojën, që qeverisin këtë vend, nga Rama, Balluku dhe të gjithë pjesa poshtë, mjafton që t'i lidhin marrëveshjet me këto, mjafton që t'i japin pjesën takuse dhe e marrin tendrin në mënyrën më të mundshme në kuptimin e garës, megjithse kanë ofertën më të shtrenjtë. Pra, ky është bilanci, për t'i kthyer pyetjes që më bë t'i nderuar. Ky është bilanci 2025-s. Bilanc që në Shqipëri çdo gjë bëhet nga një organizatë kriminale që nuk po quhet qeveri, po është organizatë kriminale që drejton vendin, që këtu tenderat përcaktohen nga bandat kriminale, të cilët sot janë ministra dhe deputet,
Sot kemi në krye të organizatës kriminale jo kryeministrin, por bashorten e kryeministrit. Është situata edhe më e rëndë se në Venezuelë. Pra, nëse në Venezuelë bashortja e Maduros bënte lojën e Maduros, këtu në Shqipëri është e kundërta. Edi Rama bën lojën e mafiozës, linditës me 4 mbiemra, sa i ka qef dhe gratë me shumë mbiemra. Ashtu si kundër gjyqtaret, edhe gjyqtaret i do me 3 mbiemra e sipër etj etj. Pra, kjo është gjithë tabloja apo korniza e vitit 2025 me një punë të munguar në fakt të SPAK-ut, sepse vetëm ai kallëzimi që unë bëra publik sot i ndërua, daton në 1 prill 2025 dhe nga ajo ditë deri më sot, dhe nga ajo ditë deri më sot, ne kemi 0 reagime nga SPAK-u. Për çfarë? Pra, ti përveç se nuk merr veprimet e duhura ligjore për të vënë përpara ligjit personat përgjegjës, nga ana tjetër ti nuk parandalon krimin financiar. Pra, hemorragjin financiare që ka buxheti i shtetit, ti nuk e parandalon. Vetëm ditët e fundit të dhjetorit, me rikthimin në detyrë të Belinda Ballukut, të mafiozes Belinda Ballukut, u tenderuan 90 milion euro. E disa është tenderi vetëm për autostradën Tiranë-Durrës, do me thënë vetëm për vizimet për ta bërë ato. E ke parasysh ato vijat e bardha? Është e turpshme. Po është e çuditshme zotja Kalaja, se flitin këto milionat e eurove, se tash po merret edhe goja. Mi fal, kaq thjesht, flitin kaq thjesht sa që shqiptarët e kanë benzinë, ndoshta ti shqiptojnë 100.000 lekë, jo miliona euro, mi fal. Po them, me këto shifra, realisht, domethënë, ti thua a janë të vërteta apo nuk janë të vërteta. Se të bësh vizimin e autostradës Tiranë-Durrës me 15 milion euro, është për te absurdit. Pra, edhe vjedhja do pak, në thonjza, pak elegancë. Do pak elegancë. Edhe korrupsioni do pak konturim të bukur, që dhe ai tjetri më sot çfarë po bëhet në këtë qeveri. Ndërkohë thash vetëm në javën e fundit, Belinda Balluku ka tenderuar 90 milion euro. Të gjitha ofertat më të larta në kufirin ishme për mua dhe për çdo qytetar të Shqipërisë, është që këtyre njerëzve t'u merret e gjithë ajo që kanë grabitur, t'i kthehet qytetarëve, t'i kthehet buxhetit të shtetit. Prandaj dhe është parandalimi i veprës penale. Nëse ti, kur i ke provat të kopësitura, nuk bën asnjë veprim hetimor për një çështje kaq të rëndësishme dhe për 2 muaj bëhet viti i kësaj dosje, si mund ta parandalosh ti krimin e korrupsionit apo hemorragjin financiare nga buxheti i shtetit? Sepse më qëllon kjo që thot ju, pra ka ardhur dhe një moment, na është bërë dhe kjo pjesa e kompleksit, pra kur më vinë denoncimet, nëse denoncimet më vinë për 10 milion euro e poshtë, më duket kështu, më them se s'pas kanë vjedh shumë. Pra, jemi mësuar me këto 50 milion, a e kupton që skandali, dhe kur më vjen një denoncim i nderuar, Nardi, mua më dalin 10 denoncime brenda një dosjeje. Pra, aq shumë, zonja Kalaja, ju një zë i fuqishëm, por pse nuk reagon SPAK-u? Çfarë po çedon tani? Se për shembull, nëse ne marrim zonjën Balluku, unë mendoj se ishte edhe një çedim nga asaj pezullimit nga detyra, dërgimi në gjykat, pastaj shkoi në gjykat kushtetuese, pastaj vajte në parlament, asgjë. Tani këtu më duket se ku po çedon, ku është një lojë? Nuk e dinte SPAK-u që nuk duhet i binte kaq gjatë rrugëve? Jo, unë nuk mendoj që ka lojë nga SPAK-u. Unë mendoj që SPAK-u, për hir të vërtetës, e ka toleruar Belinda Ballukun jo thjesht për ta toleruar si Belinda Balluku, por i dha një senjal, meqense kjo kishte një detyrë shumë të rëndësishme, si zëvendës kryeministre dhe ministre e një nga ministrive që posedon 70% të buxhetit të shtetit. Po pra, domethënë, nëse ka 100% buxhet shteti, 65% i menaxhon ministria e Belinda Ballukut.
pra është ministre më e pushtetshme mbas Edi Ramës. Dhe në këtë këndvështrim, përveç se u more pandehur dhe ju komunikua akuza, pra është një lajm shumë i rënd për sa kohë që ishte në detyrë, ndërkohë ju dhanë 2 masa sigurimi, ajo e pezullimit nga detyra dhe ajo e bllokimit pasaportës, për t'i dhënë një sinjal që kjo o duhet të jepte dorëheqje, ose Rama duhet ta shkarkonte. Asnjëri as tjetri nuk e bëri veprimin që në fakt duhet ta bënte, dhe Rama, përpara se të thotë që në asnjë vend të botës nuk pezullohet ministria dhe zëvendës kryeministria, duhet ta filloj invers. Pra duhet thotë, a ka në një vend të botës që zëvendës kryeministria është e pandehur dhe vazhdon në çdo vend të botës demokratike do jepte dorëheqje qeveria, jo thjesht zëvendës kryeministri. Ashtu. Po nuk po shkojmë, se nuk po kërkojmë më shumë nga jeta dhe nga Zoti i nderuar. Se jemi mësuar gjithmonë të zgjedhim të keqen me të vogël. Unë mendoj se do na duhen dhe 2 shekuj që shqiptarët të zgjedhin të mirën. Jemi shumë larg alternativa për të zgjedhur ne të mirën. Ne do vazhdojmë të zgjedhim të keqen me të vogël. Dhe e keqja më e vogël ishte kjo alternativë. Se për mua, për shembull, Spaku duhet të arrestonte që në momentin që i komunikoi akuzën, në këndvështrimin tim. Por tani për të respektuar shtetin ligjor të së drejtës dhe për të respektuar dhe një qeveri që unë mendoj që duhet të jetë një qeveri legjitime, që ajo nuk është, Spaku për mua veproi edhe moralisht mirë, përveç se juridikisht. Pra i dhe një sinjal që ju duhet bëni këto hapa, sepse që ka ndryshim në qasjen e Spakut, ne nuk mund ta mohojmë. Që ka në thonjza një trimërim të Spakut, edhe këtë nuk mund ta mohojmë, sepse të njëjtët ishin punonjësit e Spakut ose struktura e Spakut, edhe përpara se të ndryshonin situatat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. As ligji nuk ka ndryshuar. Pra nuk u ndryshua ligji në nëndor kur u more pandehur Belinda Bolluku. As varësia e Spakut nuk ndryshoj. Pra, unë mendoj që duke u ndryshuar situatat geopolitike dhe sidomos ato që lidhen me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke qenë se në Shqipëri nuk kemi më një mafioze ambasadore, si ambasadorja Yuri Kim, që shkonte dhe i bënte presion Spakut që të arrestonte krerët e opozitës dhe Sali Berishën, ne nuk kemi më një mafioz dhe gjobaxhi si Donald Lu, që i bënte presion deputetëve të votonin reformën drejtësi, sepse dinte shumë mirë që me reformën drejtësi ishte më e mirë për Edi Ramën që jo vetëm të kapte drejtësinë, po dhe të mbante pushtetin. Se thash, nëse Spaku do të kishte këtë guxim, këtë kurajo, do zbatonte ligjin si në rastin e zonjës Balluku, atëherë Spaku do hetonte shumë çështje të tjera dhe Edi Rama sot nuk do ishte me 83 mandate të vjedhura, të abuzuara, po do të ishte përpara ligjit. Kështu që unë mendoj që Spaku ka një fillim të mirë, ka disa monitorues në Spak, të cilët nuk i bëjnë më presion, por janë ata që i thojnë prokurorëve të Spakut që zbatoni ligjin dhe kushtetutën. Unë si sovraniste kaq dua. Unë jam kundra çdo ndërhyrje të huaj në punët e brendshme, aq më shumë në punët e drejtësisë. Nëse ne kemi një partner strategjik si Amerika, që na ka mbështetur, pavarësisht se unë jam kundra kësaj mënyrës se si është implementuar reforma në drejtësi, po e marrim të mirëqen mbështetjen e Amerikës për reformën në drejtësi, atëherë unë pranoj që monitorimi të bëhet qoftë nga Amerika, qoftë nga Bashkimi Evropian, por jo vendimet dhe urdhrat t'i japin qoftë ambasadorja, qoftë edhe njeriu më i rëndësishëm në Amerikë, sepse unë mendoj që vendimarrjet në raport sidomos me drejtësinë i takojnë shqiptarëve. Dhe unë nuk pres që të vi as Trumpi, as kushdo tjetër që të rrëzoj Edi Ramën, por e ka në dorë vetë Shqipëria, mbi të gjitha e ka në dorë Partia Demokratike, partitë reale opozitare, jo këto që bëjnë teatrin e Edi Ramës, por partitë reale opozitare, të cilat në fakt duhet vendosin çfarë do bëjnë. Sepse unë shikoj që edhe opozita
edhe opozita është në një udhkryq që mendoj që ka momentin që të marri vendimin, sepse të thash, me të vërtet ne në një moment kaq të rëndësishëm na duhet mbështetja dhe ndihma e aleatëve, por gjërat në Shqipëri duhet të ndryshojmë vetë. Shiko, zëre Kalaja, të flasim për SPAK-un e të flasim për milionat e vjedhura ne e dim, me fjalë e di çdo shqiptar, jo thjesht ne, nuk është puna. Problemi është që vazhdimisht SPAK-u është atemuar, me fjalë kur arrestohen këta të qeverisë, thuhet SPAK-u është i mirë, kur SPAK-u lëviz në krahun tjetër, gjenden emra nga më të ndryshëm. Kush është mendimi juaj për drejtuesin e ri të SPAK-ut? Ka një emër ky, sa ti Domanit, ju vun çdo lloj emri. Ky i riu është i kulluar që duhet që pranohet nga dy palët? Jo, unë nuk mund të them që është i kulluar. Unë informacionet që kam dhe unë e dija që do zgjidhej i njëjti person në krye të SPAK-ut, ashtu si kundër e kam deklaruar, sepse thashë theme gjithmonë në Shqipëri dalin të vërteta, ashtu si kam deklaruar edhe kush do zgjidhej në krye të BK-s, sepse ka një problem shumë të madh, nga që vendoset se kush takon K apo kush bën foto me K, dhe aty fillon ai perceptimi, fillon dhe frustrimi, po fillon dhe kompleksi inferioritetit, duke që nga KLP-ja e me radhë, të cilët në fakt marrin një vendimarrje. Mua personalisht, për shembull, unë realisht e vlerësoj prokurorin Klodian Braho dhe shpresoj shumë dhe madje besoj që do t'i çoj përpara shumë çështje të rëndësishme, të cilat kanë ngelur pas zgjidhje me apo qëllimin e Altin Dumanit, dhe unë personalisht e kam kallëzuar i nderuar Altin Dumani. Unë kam qenë e qartë. Mua nuk më pëlqen kjo qasja që ju sapo përmendët, që në një rast SPAK-u është i mirë, në rastin tjetër SPAK-u nuk është i mirë. Velia i hetohet në burg apo hetohet në arrest shtëpie. Për mua ka rëndësi që Erion Veliaj edhe për atë që ju bëhet luftë vazhdimisht mbi 44 protesta, prapse po hetohet për tjera gjëra dhe jo për ato çfarë ju luftuat. Po pra, dhe ky është problemi që un kam. Tani ti kur po heton dosjet e 2024-s, pse nuk heton ti dosjen e 2019-s? Se është dosja e parë, dosja e teatrit. Patjetër. Janë me 10 dosje që ne kemi çuar për teatrin. Nga 2019, pra 31 dhjetori 2019-s, sa po ishte krijuar SPAK-u, ne kemi depozituar kallëzimin e parë për teatrin. Pastaj kemi filluar me kallëzime të tjera. Përpos kallëzimeve që kam filluar unë, qoftë si pjesë e Partisë Demokratike, po qoftë edhe si individ, si avokate. Unë nuk e di, a mbani mend ju vetë se sa denoncime mund keni bërë në SPAK vetë ju, dhe a mbani mend ose a mendoni që mund t'i ka dhomë SPAK-u t'i zëj gjitha të dosje që ju dërgoni? Në fakt SPAK-u i ka administruar shumicën e tyre. Ju jeni shumë aktiviste, shumë aktive, denonconi në çdo kohë, e pa trembur, por vërtet i lexojnë dot ata gjitha ato denoncime. Dhe do vazhdoj ta bëj, sepse unë e kam thënë që unë nuk doresh kurrë të jem gjithmonë në opozit me padrejtësinë. Unë këtë kam kusht të panegociueshëm të jetës time, qoftë profesionale, qoftë politike, po qoftë edhe asaj shoqërore. Kështu që unë, pavarësisht se jam dorëhequr nga funksionet politike brenda Partisë Demokratike, unë do vazhdoj në rrugën time, po ju jap një lajm për radion tuaj të nderuar, që viti 2026 u mbyll me numrin e 90 të kallëzimeve dhe denoncimeve të mia, se këtu përfshi edhe kallëzimet shtesë që un kam referuar. Mendoj që nuk janë shumë, por edhe pak nuk janë, kështu që un mendoj që materialin e bollshëm SPAK-u e ka,
argumentimet ligjore dhe provat ja kam çuar të gjitha dhe për çdo dosje që ato kanë pranuar ta regjistrojnë, se ka dhe dosje të cilët ato e kanë bërë me mos fillim dhe për cilat unë jam në shkallët të tjera të gjykimit, se unë nuk jam nga ato opozitar dhe këtu po bëj ato thonjzat, që bëjnë kallëzime show dhe në vendimet e mos fillimit të spakut nuk janë kimoj, duke bërë që këto vendime të marrin formë të prerë dhe nesër një qytetar apo kushdo mos ankohet për një çështje të caktuar, sepse vetë spaku me të drejtë në këtë rast do thotë që kjo është çështje e gjykuar. Pra unë edhe në rastet kur spaku në fakt kanë qenë në minorancë dosjet që spaku nuk i ka regjistruar, unë personalisht i kam ndjekur deri në shkallët më të larta dhe jo më shumë, po me datë 27 dhjetor, unë kam bërë rekursin për në gjykatën e lartë dhe për ta bërë me dije edhe për ju, edhe për publikun që ju ndjek, ky rekurs ka të bëjë me denoncimin që unë kam bërë për vjedhjen, apo më sakt në fakt që i shkon, grabitjen e pronës në Surrel, nga ajo që drejton organizatën kriminale, Linda me 4 mbiemra, bashkë me bashortin e saj Edi Rama dhe me bashkëpunëtor të tjerë, dhe ato duhet ta dinë shumë mirë që nëse ato amnistohen sot nga Altin Dumani, i cili ka bërë garë, në fakt deri vonë, me drejtuesin e prokurorisë të Tiranës, Arend Shela, se kush ta mbroj më shumë Lindën me 4 mbiemra, pushtetit narkoman të Edi Ramës dhe të bashortes të tij i ka ardhur fundi, kështu që ato dosje e kam thënë me kohë dhe koha po më jep të drejtë, ju e shikoni se si po thriten sot. Madje po qeshja, po bisedoja sot pas dite edhe për ta relaksu pak bisedën, po bisedoja sot pas dite me një mikun tim, që është gazetar. Dhe po shikoja këtë emisionin Task Force të Sonila Meçës, të cilën në fakt unë e vlerësoj shumë edhe si gazetare, si profesioniste, po e vlerësoj shumë edhe si njeri me integritet shumë të lartë, për cilën në fakt gazetaria shqiptare ka shumë nevojë sot. Dhe duke qenë se unë i ndjek shumë këto emisionet, edhe dje dhe sot, dhe po bëja shaka me këtë mikun tim, nuk kam arsye ti përmend emrin. Dhe i thash dje, për shembull, dëgjoj thash se unë për me Gonigalin kam bërë kallëzim. Sot kur dha bile Sonila e nderuar, lexoj edhe statusin tim për kallëzimin që kisha bërë unë për atë që ndodhi sot në Durrës. Sot Sonila lexoi të status dhe unë i thash që kam bërë këtë kallëzim. Dhe duke qeshur, ai miku im gazetar tha, i bie që ti tha të jesh çdo ditë në emisionet e Sonilës apo kudo tjetër, sepse janë aq shumë kallëzime penale, po mbi të gjitha kanë prekur çdo qeliz të korrupsionit që ka bërë Edi Rama me gjithë varësit e tij, por ajo çfarë është më rëndësishme me botën e nëndheshme, që quhet bandat e krimit, pra bota e errët, dhe për këtë unë fakt e kam thënë dhe vazhdoj ta them, nuk kam asnjë lloj kompleksi, akuzat e ngritura dhe masat e kërkuara për Ergys Agasin dhe gjithë grupin kriminal të Ergys Agasit, mendoj personalisht që është goditja më e rëndë ndaj Edi Ramës, sepse kjo goditje lidhet me familjen e Edi Ramës. Pra, unë e kam thënë dhe vazhdoj ta them, nëse me Belinda Ballukun spaku ka shkuar në kryeministri, me Ergys Agasin spaku ka shkuar në dhomën e gjumit të Edi Ramës. Në një farë mënyrë ky Ergys Agasi ka bërë një shërbim edhe vetë shtetit me ato filmimet, me ato regjistrime që e kishte bërë dhe që ka dalë Më thanë që ka gjëra shumë interesante në raport me korrupsionin, me shantazhin, me ushtrimin e ndikimit paligjshëm. Më thonë që ka dhe video të papranueshme për publikun,
po mirë do ishte në fakt sikur t'i bënin dhe me pull të kuqe, sepse shqiptarët mbase kanë nevojë dhe për t'u dofruar pak për këtë muajin e vitit të ri. E them me shaka këtë. Tani ne nuk pretendojmë të na ndjek Ergys Agasi apo të na pyes ne, por sinqerisht do i bëja thirrje dhe duhet i bëjmë të gjithë thirrje. Okej, ka bërë çfarë ka bërë, por të paktën t'i japi një shans vetes që t'i bëjë një shërbim Shqipërisë dhe t'i nxjerrë të gjithë ato çfarë di, çfarë ka, të bëhet i penduar i drejtësisë dhe të shërbej një herë të paktën në vendin tonë dhe popullit të tij, sepse do ishte shërbimi më i lartë, mendoj. Unë në fakt, nëse mbani mend dhe deklaratat e mia të mëparshme, që në momentin e protestave, po them, që thirreshin nga unë dhe Aleanca për mbrojtjen e teatrit para bashkisë, por dhe në vimësi, do me thënë po flas për periudhën para se të arrestohej Erion Veliaj, e kam bërë thirrje publike disa herë dhe i kam thënë, nga krimet që ke bërë, nuk të amniston askush, as Dumani, as vetë Zoti lart në qiell. Absolutisht. E vetmja lehtësi i kam thënë Erion Veliaj dikur, nuk më dëgjoj, është problemi ati, i kam thënë është që të bëhesh bashkëpunëtor i drejtësisë. Dhe të shansë sot e ka Ergys Agasi, sepse thjesht do të lehtësoj pozicionin e tij juridik në raport me veprat penale, por nga ana tjetër, ashtu siç e thatë dhe ju, do t'i bëj një shërbim të mirë shoqërisë shqiptare, publikut shqiptar, po kështu patjetër edhe partnerëve ndërkombëtar që deri dje, për hir të vërtetës, nuk dëgjonin denoncimet dhe kallëzimet tona që këtu çdo gjë është kthyer në një organizatë kriminale, kur jo më pak, por kemi një drejtor të përgjithshëm të policisë shtetit që i shërben bandave, që është me telefon të sekuestruar në SPAK, dhe mbi të gjitha kemi një individ në thonjza të pavlerë në kuptim të pushtetit, por që ka emëruar mbi 70% të krerëve të policisë. Dhe nga ana tjetër, nëse i referohemi po dosjes së Ergys Agasit, dhe thash e them pa asnjë lloj kompleksi, ka mirënjohjen time më të thellë prokurori i çështjes, Bledar Maksuti, sepse të bësh një hap kaq të guximshëm, të prekësh interesat e botës së nëndheshme që ka lidh Ergys Agasi me familjen kryemestrore, është një hap përtej guximit, përtej sakrificës, por është nderi më i madh që i bëhet Shqipërisë dhe shqiptarëve. Dhe prerja e këtyre fijeve të presin automatikisht i dashur edhe mënyrën apo vijimin e drejtimit të vendit, sepse ti nëse do çosh nesër përpara drejtësisë bashortën e kryeministrin në mënyrë legjitime, ne na doli fjala jo vetëm për korrupsionin galopan, jo vetëm për lidhjet me krimin, por ne na doli fjala dhe se si një pushtet i degraduar, një qeveri që çdo vit që rrinte në pushtet bënte krime, bënte skandale, ndërkohë atit i rriteshin mandatet. Pra është një ekuacion që nuk shkon, është një ekuacion që nuk ka ndodhur kurrë në politikën e botës dhe më në fund, edhe bota tani po vjen në ato denoncimet tona, sepse nuk janë pak rezolutat që janë dhënë nga partitë më të fuqishme të djatha, duke përfshirë dhe Partinë Republikane të Shtetit Bashkuar të Amerikës, ku Shqipërinë e konsiderojnë një vend ku lulëzon krimi dhe mafia. Vetëm raportet e fundit të Departamentit të Amerikan të Shtetit tregojnë qartazi që çdo gjë këtu kontrollohet nga krimi i organizuar, se qeveria është kthyer në një organizatë kriminale dhe si e tillë në fakt ajo përveç se të marrë sanksione nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ajo duhet patjetër që t'i hapi rrugë me veprime ligjore, juridike, krijimit të një qeverie teknike, që mbas një viti apo mbas 2 vjetësh, qytetarët të shkojnë në zgjedhje dhe të votojnë të lirë. Le të mos votojnë Adriana Kalan, po të votojnë ato që ato mendojnë se duhet ta votojnë. Zënia Kalaja, shiko.
Duke pasur parasysh tipin tuaj dhe duke pasur parasysh çdo denoncim, forcën tuaj, guximin tuaj, dhe ne kemi qenë edhe herë tjetër bashkë në bisedë, unë përpiqem t'ju ndjek vazhdimisht në postimet tuaja në ato çfarë ju denonconi. Por do të bëj një pyetje që më vjen fare natyrale. Vazhdon Adriana Kalaja të jetë në Partinë Demokratike dhe nëse po, deri kur Adriana Kalaja do mbaj linjën e Partisë Demokratike? Duke patur parasysh që ju keni shërbyer kaq shumë Shqipërisë, por keni shërbyer dhe Partisë Demokratike dhe ju as në zgjedhjet parlamentare nuk ishin në listën mbyllur, me ju u luajt, do ta them me plot gojën këtë, me fjalë e themon, ju më thoni, ju mund ta keni si doni mendimin tuaj, por mendoj që u luajt me emrin tuaj, me zgjedhjen e avokatit popullit. Jeni ai personi që keni vënë shpeshherë ndoshta në rrezik edhe familjen tuaj me gjithë këto denoncime të hysh në botën e nëndheshme etj. Dhe ju vazhdoni akoma të jeni Adriana Kalaja. Deri kur? Në fakt, unë përpara se ti shërbej Shqipërisë dhe Partisë Demokratike, për hir të vërtetës, unë i shërbej parimeve të mia. Është në fakt luks sot që të thuash që politika duhet të ketë moral, por unë i nderuar kështu e kam nisur dhe kështu do ta përfundoj. Unë nuk dal dot jashtë parimeve dhe moralit tim, dhe unë edhe kur ma kërkojnë të paktën me këtë që përmendët ju me rastin e fundit të avokatit popullit, unë në fakt dua të avancoj në shik, sepse në jetën time kam qenë gjithmonë e drejt për drejt, mbase kjo është dhe arsyeja që nuk më duan të më kenë në krah, po kjo në fakt është vlerë e shtuar për mua, nuk më shqetëson fare. Unë dua ta çoj që çështja e avokatit popullit ishte pabesi dhe tradhti. Nuk ishte as neglizhencë, as mos mbështetje, po ishte qartazi, pabesi dhe tradhti, dhe pavarësisht se u munduan ta shesin si një gabim, dhe unë do t'isha shumë dakord ta pranoja gabim, sepse gabimi është njerëzor, dhe njerëzit bëjnë dhe gabime, aq më shumë që në politik bëhen gabime pafund. Por mënyra se si u servir dhe mënyra se si na u tha që kemi bërë marrëveshje me Endri Shabanit, ishte dhe më e turpshme se firma që u dha Endri Shabanit. Pra ndërkohë që Sali Berisha thonte ne kemi bërë marrëveshje, do na mbështeste atë që do mbështesim ne, pra ne nuk do kishim as kandidat, sepse kjo situatë ka filluar përpara Endri Shabanit. Unë për shembull i nderuar kam qenë kandidatja e vetme për të thënë dhe kryesore për Bashkinë e Tiranës, dhe unë e dija shumë mirë se çfarë problematike kishte kandidatura për Bashkinë e Tiranës, dhe njerëz të cilët janë mësuar të vegjetojnë Partinë Demokratike, që kanë 0 vota, që kanë frikë të dalin në publik, që kanë frikë të shkojnë në SPAK, kanë frikë të diskutojnë, sepse i kanë vetë. Çfarë bën? Vendosën që të kandidojnë me një kandidat i jashtëm, duke dëmtuar, nuk ishte problemi Adriana Kalas. Kandidimi me një kandidat i jashtëm ishte dëmi më i madh që u bë Partisë Demokratike. Ai ishte bojkot modern për mendimin tim. Një lloj si thua, po bojkotoi zgjedhjet si në 2019. Jo, ai ishte bojkotimi i pastër. Dhe ata menduan se duke bërë këtë formulë, ti mund të manipuloje, ky është problemi më i madh, që mirë që manipulojnë situatat, por na marrin dhe për budallënj. Kjo është më e rëndë në këndvështrimin tim. Sepse ajo përveç se ishte bojkot i pastër, ti mendoje se do të manipuloje, kë do manipuloje? Demokratët. Po demokratët kanë 13 vjet që kanë sakrifikuar. Çfarë do t'i thoje demokratët, që nuk është humbja ime? Aq më shumë që ti zgjodhe një kandidat të pavarur. Ç'punë kishte ti që të bëje marrëveshje me Endri Shabanin? Po i kthehemi prap kësaj historie. Se si ishte kandidati jot? Ishte një kandidat që ti do ta mbështesje. Dhe çfarë koalicioni zgjodhe ti për ta mbështetur? Ti zgjodhe në koalicion
më fal që po ta them, disa zvarranik që ty t'i dhan Edi Ramës 83 mandate. Ti vendose të bësh aleancë me kë? Me Adriatik Lapajn. Po ty Adriatik Lapaj të bëri me 83 mandate Edi Ramën. Endri Shabani që ti dhe firma dhe çove avokat populli, se ti e çove avokat populli. Ha? Edi Rama thjesht dha urdhër për ta votuar. Se ishte një goditje e radhës që ai po bënte me opozitën. Dhe nuk ishte faji Edi Ramës këtu. Ishte faji opozitës që nuk mori një vendim politik serios për të mbështet një kandidat, lehtësisht Adriana Kalaja. Unë e sfidova Sali Berishën. Çfarë frike kishte Sali Berisha ta fuste në votim emrin tim dhe të gjithë kandidatët, dhe përfshirë dhe Endri Shabanin, meqense vetja kishin dhënë firmat. Pra, kjo ishte loja, që unë nisi loj dhe përfundoj si loj. Dhe mos kujto se këta do reagonin nëse nuk do shikonin reagimin e publikut. Dhe meqense publiku reagoi ashtu siç reagoi, tani po ju bëj një pyetje retorike unë juve personalisht, por edhe publikut që po në ndjek në këtë kanal shumë të nderuar. Tani me atë mbështetje që mu dha mua, me të vërtetë e mendon publiku që unë kisha 2800 vota në zgjedhjen 11 maj? Absolutisht. A e shikoni se sa të drejtë kam patur unë në akuzat e mia në 11 maj? Tani me këtë mbështetje që mu dha mu brenda dhe jashtë Partisë Demokratike, a e mendon do të një demokrat se unë kam pas 153 vota në primare? Ha? Këto janë dy pyetje që duhet i përgjigjet Sali Berisha. Dhe prandaj tash, unë do pranoja çdo falje të sinqert që të thonte, po, ne gabuam, u bë një taktik e pa menduar mirë, qoftë dhe ligjore, nuk e menduam që nuk duhet hidhnim disa firma, se i nderuar publiku nuk e di, po unë që e kam kaluar në kurriz, e di shumë mirë, se unë që me 18 nëntor i nderuar, e kam njoftuar të gjithë grupin e deputetëve, po mbi të gjitha o erdhi Bylik Bashin. Dhe o erdhi e di shumë mirë, se çfarë ndodhi me firmat, kush i mlodhi firmat, kush ishte iniciatori, dhe kush është oligarku që fshihet. Por, edhe kjo çështje, prandaj thashë, unë kam vendosur të jem përballë padrejtësisë në çfarë do lloj forme që të vi. Edhe kjo çështje do shkojë në SPAK, sepse ka shpërdorim të rënd të detyrës, ka ushtrim të ndikimit të palishëm, ka edhe falsifikim dokumentash dhe ushtrim influence. Ta zgjidhni SPAK-u. Dokumentat aty do jenë. Dhe ndërkohë, ta mbaroj vetëm të logjik se me zi të dëgjoj. Pra, ndërkohë, tani unë kam mbajtur këtë qëndrim, mbase të gabuar, po unë kam mbajtur gjithmonë korsin time. Dhe unë që kam bërë, kam denoncuar lidhjet e Adriatik Lapajt, shërbimin që Agron Shehaj i bën pushtetit, Edi Ramës, Akshit. Ti e ke të lidhur tani. Kam denoncuar Endri Shabanin, kam denoncuar Arlind Qorrin. Dhe çfarë bën Sali Berisha? I shtriu dorën atëherë, i shtrin dhe dorën sot. Pra, unë Së deshe të pyesja, me fjalë, ju keni dosje, keni dokumenta për këta individ, dhe Berisha sot u ka shtrirë dorën që do bëhet e proteste normale që dorëzojnë Ramën. Unë dje denoncova se si Adriatik Lapaj aty po bën lojën e Edi Ramës. Dhe për këtë kam fakte dhe prova. Ju shkuat më mëtej sepse e bët i skenim edhe plagosin e Lapajt. Më fal, ajde ti marrim pak me radhë. Ti këtë gjë bëre në tetor. Në tetor bëre këtë gjë me njerëzit që i dhanë mandatet Edi Ramës. I bëre bashkë për të mbështetur Florian Binajn. Madje, more përsipër që ti të primosje për Endri Shabanin, që Endri Shabani të mbështeste Florian Binajn. Atë mos ka qenë kjo mbështetje dhe në 2023-shin që ti dhe mandatin Endri Shabanit si antar i Këshillit Bashkiak, se Adriana Kalane lë në vendin e 24, se Adriana Kalaja kishte bërë betejën më të madhe për Tiranën edhe për teatrin kombëtar, ndërkohë fute 23 të tjerë përpara dhe Adriana Kalane lë 24-ën. Po kështu,
me listat e mbyllura, po kështu me kandidaturën e Bashkisë Tiranës dhe vim ke finalja, vim ke avokati i popullit dhe bën të njëjtën qëndrim. Ti tani Adriana Kalan e vë në luftë me X-in dhe Y-in, sulmoj po marr rastin e Marsida Xhaferllarit. Sepse unë mendoj që Marsida Xhaferllari ka shkel ligjin në raport me Sali Berishën. Bëj dhe 3 kallëzime penal, po të marr rastin e Marsidës, që të mos merremi me Endri Shabanin apo me Adriatik Lapajn. Dhe çfarë ndodhin? Dhe më sulmojnë mua brenda Partisë Demokratike, mua më sulmojnë për këtë luftë ligjore që unë bëj për Marsidën, se s'kam asgjë personale me Marsida Xhaferllarin. Aq më shumë që s'kishte asgjë personale as Marsida me mua. Unë thash që Marsida është në konflikt interesi në procesin ligjor me Sali Berishën për sa kohë që bashkëjeton me Enkele Dalibeajn. Do të thënë çdo qytetar shqiptar vetëm me këtë fjali e kupton që Marsida Xhaferllari ka shpërdoruar detyrën. Tani çfarë bën këto? Po them në thonjza prap. Këta opozitarët e PD-s më sulmuan mua. Po çfarë i bëri Berisha ato? Atyre disa i dha mandat Berisha, disa i bëri këshilltar të Kuvendit të Shqipërisë. Ndërkohë për Adriana Kalan, kur ishte rasti që ti të tregoje vlerësimin për Adriana Kalan, le të më rrëzonte mo Edi Rama. Se më thonë këto, po ti si prisje që të votonte Edi Rama. Nuk kam prit kurrë të votoj Edi Rama. As Edi Rama, as kush. Unë kam prit që të vlerësohem nga Partia Demokratike dhe Sali Berisha. Gjë që nuk e bën. Madje më trahtuan dhe më prej në bes. Sepse unë nuk shikoj arsye tjetër, sepse unë do isha shumë e lumtur që nëse shkonte Partia Demokratike me emrin Adriana Kalas dhe mua më rrëzonte Edi Rama, unë do isha në rregull me veten time, me familjen time, me të gjithë njerëzit. Ajo pa diskutim. Dhe ju thatë që keni vënë familjen në rrezik. Po unë po të them një gjë tjetër. Me mua kanë luajtur me bukën e fëmijëve të mi i nderuar. A e di se sa klientë kanë hikur mua se i bën presion Edi Rama dhe Erion Veliaj? Deri dje i thonte Erion Veliaj, klientëve të mi. Sot ja bën Edi Rama, i thot doni leje ndërtimi, mos e merrni ata avokate. Dhe në të gjitha këto sakrifica, unë të 90 kallëzimet penale të mia i kam bërë me financat e mia, paguaj për çdo dosje që marr nëpër gjykata, se është 2000 lekë të vjetra një letër që marru nëpër gjykata, dhe ndërkohë ta kanë kurajon, mirë që e firmosin për Endri Shabanin, po vërtiten të na gënjejnë dhe të na mashtrojnë se gjoja e pas kanë bërë pa dashje, ndërkohë që kryetari i tyre, gjëja më çuditshme që ma ka thënë Klevis Balliu në emisionin tim mbas zgjedhjes së këtij Shabanit, avokati i popullit, më tha shprehimisht, unë kam firmosur se më tha Ina Zhupa, po se kam lexuar letrën fare. Zonja Kalaja, kam nevojë të marr 1 milion euro në bank kredi. Dhe në një deputet të ma firmos kështu pa e lexuar fare të letrën. Kjo është minimalisht, më fal, kjo është minimalisht padrejtësi dhe është minimalisht padrejtësi ndaj vetes, ë? Po kaq ignorant kemi në parlament ne që s'lexon çfarë nuk firmos. Po sikur me qëse mi përmend këto emrat. Po sikur Klevis Balliu. Jo më tha vete, ka thënë vete, e kam të regjistruar, ka thënë vete, unë s'po i shpjegoj gjë. Ja pra, më fal të japun logjikën time. Tani po sikur Klevis Balliut ti shkonte Jorida Tabaku dhe ti thonte firmos këtë letër. Dhe ajo letra, nëse nuk do lexohej nga Klevis Balliu, të ishte një letër ku Jorida Tabaku i shkruante ambasadës Britanisë së Madhe apo vetë institucioneve në Britaninë e Madhe për në thonjza krimet apo problemet që ajo mund të gjykojë që i ka Sali Berisha. Çfarë do bënte Klevis Balliu? Do ta firmoste? Ë? Ose do t'i shkonte po them Flamur Noka. Do t'i thonë të firmoste këtë letër. Në fakt kjo letër mund të ishte kallëzim penal ndaj Sali Berishës ose Adriana Kalas. Do me thënë një deputet që firmos një letër pa e parë dhe pa e ditë për çfarë është, minimalisht falja e tij e di si është. Thot, merrni këtë mandatin se unë nuk jam për të shkuar më në fund. Eksakt. Unë nuk mund drejt dorën.
nuk ngrej dorën unë për të votuar ligjet, apo për të bërë, sepse e pak se si filluan, sepse ju kthyen të gjithë demokratët kundra dhe e gjetën ato mënyrën. Po pra sa mirë gjetën mënyrën ato me ndezë dhe flagadanët, ë? Si skifter hidhej Flamur Noka në për tavolina, ë? Po pse nuk i bën ato nga shtatori? Ta bënin nga shtatori ato, se shkun si Çeço, u futën dhe në reformën në zgjedhore dhe ato territoriale. Dhe këtë kam qenë unë kundra dhe vazhdoj të jem kundra. Se ti nuk mund t'ulesh me atë që t'ka grabitur pronën, shtëpinë, zgjedhje. Nuk diskutosh ti, këtë e thua mi ka vjedhur, këtë e thua nuk i njoh, këtë e thua, këtë shkon e merr mandatin, tani këto nuk shkojnë. A e keni intervistën time gjatë verës? A kam thënë të intervistë? Tani mua sot me që të më pyetët, unë vazhdoj të jem me Partinë Demokratike, se më shkruajnë shumë njerëz në fakt, edhe në Messenger, i kërkoj shumë ndjes mase disave prej tyre, unë mundohem që t'i kthej përgjigje kujdo individi, madje dje me thënë të drejtën më shkruajti një demokrat, për cilin unë shpreh respektin maksimal, madje më bëri edhe një ftesë të shkoja tek lokali i tij në Itali, dhe duke parë vlerësimin që ai kishte për mua, me të drejtë më tha, mos u merrni me Adriatik Lapaj, më tha, se vendi tha ka probleme dhe më të rënda. Dhe në fakt ka shumë njerëz që më mbështesin. Sali Berisha e di shumë mirë se shumicat e mesazheve që i shkonin Sali Berishës për avokatin e popullit më vinin dhe mua. Dhe Sali Berisha e di shumë mirë se Partia Demokratike mbështetësit ju kthyen kundra sepse në padrejtësinë ndaj Adriana Kalas. Më thënë drejtën nuk kam parë reagim më të fuqishëm publik se sa për emrin tuaj në kohën e avokatit popullit. Thënë drejtën, ka qenë një reagim, si thush, As pas 11 majit nuk ka pas të reagim. Absolutisht asnjë. Unë e lexoja në mesazhet që më vinin. E para njerëzit në padrejësinë ndaj meje pan padrejësinë e secilit prej tyre. Pa diskutim. Në padrejësinë ndaj meje pan, më dëgjoni? Po, gjej shumë pasur. Në padrejësinë ndaj meje pan atë opozitën e lënë rrugëve prej 13 vitesh, më beso çapo të thot Adriana Kalaja. Ajo balt do shumë punë që t'hiqet. Dhe nëse nuk do hiqet ajo balt, dhe kjo nuk ka lidhje as me Adriana Kalan, as me postin avokatit popullit. Nëse ajo balt nuk do hiqet, ato sheshet do ngelen gjithmonë bosh. Edhe më pak njerëz do shkojnë në foltore. Unë e kam deklaruar. Nuk shkojnë në foltore, nuk kam shkuar në asnjë foltore. Në protest isha se shkova si qytetar dhe unë personalisht marr pjesë në çdo protest që unë quhem e përfaqësuar dhe mendoj se përfaqësojnë interesat e mia, të familjes time, po dhe të fëmijëve të mi. Dhe ndërkohë në foltore unë nuk shkoj, sepse ajo foltore përveç se po mban në karrike disa njerëz që janë humbsa dhe duhet hikin, brenda Partisë Demokratike, mbi të gjitha, po na tregojnë që Sali Berisha po bën një foltore për të mbuluar premtimet e mos mbajtura të foltores 1. Mua do më ketë Sali Berisha në krah kur t'i rikthehet atyre parimeve të foltores 1. Unë prandaj u bashkova. Unë u bashkova edhe kur brenda Partisë Demokratike të gjitha ata që kanë mandatin sot të deputetit nuk guxonin të flisnin kundra urikimit. Unë kam dalë nderuar me 19 maj dhe kam bërë shumë mirë. Dhe jam koshjente për rrugën që kam ndjek. Unë kam thënë mund të kem bërë gabime, po unë ndjek rrugën time. Unë ndjek gjithmonë korsin time. Dhe sot koha më ka dhënë të drejtë për çdo gjë që kam folur në gjithë to 4 vite. Pse? Jo se unë jam më e zgjuara, por unë ndjek rrugën e të drejtës dhe të vërtetës. Kështu që nuk ka asgjë në botë që t'jetë më e madhe se e drejta dhe e vërteta. Ndaj Sali Berisha duhet të mbaj ato 3 premtime që ka dhënë. Ka thënë që Partia Demokratike do rithemelohet mbi meritokracinë. E ka bërë? Jo. Në Partinë Demokratike do ketë garë dhe votë. E ka bërë? Jo. E tregojnë mbështetja. Mbështetja që u bë
për avokatin e popullit ndaj meje. E treguan demokratët. Po mirë, zënë Kalaja, ju vazhdimisht e keni përkrahur dhe mbrojtur Berishën. Tani, doni thoni që ju ndoshta prish totalisht fare marrëdhëniet jo, por ju jeni ftohur me Berishën? Dhe vazhdoni të mendoni që Berisha është në shkelje të statutit si kryetari i Partisë Demokratike? Jo, nuk është në shkelje. Do ta sqaroj edhe këtë. Atëre, po më lat vetëm të përfundoj ku është logjika ime pra në këtë. Patjetër. Lidhur me foltoret, pra unë kam që dhe mbas 15 majt, unë nuk shkoj asnjëherë në SPAK. Ju e dini shumë mirë që unë nuk kam munguar kurrë për të shkuar në SPAK, dhe unë nuk kam munguar kurrë, jam organizatorja, unë bashkë me gazetarin Blendi Kasmi, madje na sulmuan këto që morën mandate, na sulmuan pse ne iniciuam protestën ke shtëpia e doktorit, dhe çfarë ndodhi me Adriana Kalan dhe me Blendi Kasmi? Pra, ju kthye kurrizi. Çfarë ndodhi në Partinë Demokratike? Qendrestarët u zëvendësuan nga shqiptarët. Kjo është foltorja numër 1. Dhe unë nuk kam arsye të shkoj në foltore të 2, të 3, të 5 apo të 10. Sali Berisha i ka të gjitha shanset për të rikthyer foltore numër 1, për të rikthyer garën, për të rikthyer meritokracinë, për të rikthyer votën, që aty mos votohet këdo X dhe këdo Y. Si ka shanset ai që në grupi parlamentar dhe brenda Partisë Demokratike ke të gjitha ata që ju i keni thënë me fjalë, jo thjesht ju si Kala, po komplet Partia Demokratike me fjalë, grupi Basha, çfarë është thënë se edhe pastaj është 8 janari dhe të gjithë ata 8 janarësit i ke deputet, i ke aty ku janë. Tani kush janë shanset për të kthyer foltorja 1? Se nuk shoh shanse. Më fal, nëse unë do dija ta bëja, unë do merja kurajon që të kandidoja për kryetare partie. Unë nuk deliroj në këtë kufi, unë i di ato vijat e mia të kuqe, unë e di deri ku jam, deri ku nuk jam. Unë jam në atë situatë që të them që Partia Demokratike, qoftë me këtë bashkimin në diversitet, e kuptoj shumë mirë që duke krahasuar me 2023-shin, pra që ne ishim pa logo dhe pa vull, ishim dhe pa fonde nga KQZ-ja, ke marrë shumë tepër vota se në 2025, ndërkohë që me statistika, gjithmonë në zgjedhjet e përgjithshme ose parlamentare, ke më shumë 20% më shumë vota dhe më tepër, po par 20%. Ndërkohë që zoti Berisha e pa që bashkimi në diversitet, duke pranuar vetëm kushtet dhe duke mos vënë ti kushte, të çojnë ato që ti nga kuvendi i 11 dhjetorit, që kishe 16.000 njerëz prezent në stadium, në të ftohtë, në shi, në erë, kanë deri në 6 mbas dite, mbas një javë bëre referendumin kundra Lulzim Bashës, për shkarkimin e Lulzim Bashës, ndërkohë që pjesa shumica e tyre që na u bashkuan dhe mirë bën që u bashkuan, se asnjëherë nuk është vonë për bashkim, bën atë kuvendin e 18 dhjetorit, e mban mend besoj, Patjetër që po, diskutohet. Që Emin Gjana uli 5 veta në një karrik, ndërkohë 200.000 demokratët dolën mes ftohtit, disa nga ato që Berisha i dha dhe mandat, i dha dhe dek të caktuara, i bëri dhe fushat mbështetëse, hidhnin edhe vaj ke dyert e selive që të rrëzoheshin demokratët. Mbyllën dhe selit, i morën dhe çelsat, një pjesë e mirë e kryetarëve të Lulzimit. E vërtet. Dhe çfarë nuk thanë? Pra, ti e pe që nëse bashkimi bëhet jo në bazuar në parime, jo bazuar në integritet, jo bazuar në moral, ti e pe që demokratët të trajtojnë. Ja po ju marr një shembull, të trajtojnë, nuk mund ta quaj tradhti. Demokratët janë demokratë të ndershëm dhe ata fiks siç e the të rriqen. Po ju marr një shembull.
Kur e filloi disfatën Partia Demokratike në zgjedhjet e përgjithshme, e filloi disfatën në momentin, po e them në thonjza, më të mirë politikisht që kishte Lulzim Basha në 2017. Mori gjysmën e qeverisë Lulzim Basha. Po. Vetëm se bëri marrëveshje me Edi Ramën, ti në 2017 kishe në votime minus 250.000 demokratë. Dakord? Dhe qyptim që ti more në bashkimin në diversitet, pra ti i more, i fute brënda dhe thash bëre shumë mirë, po ti që bëre, nëzore Adrianën jashtë, ti përjashtove njerëz me dinjitet nga primarët, ti rithemelove Partinë Demokratike mbi bazën e përjashtimit, pra për qa u rithemelu Partia Demokratike? Se u përjashtu Sali Berisha. Ndërkohë, të kemi ne kurajo, kemi ne luftin të përjashtojmë njerëz, janë përjashtu njerëz nga primarët, njerëz të nderuar, njerëz me kontributet jashtëzakonshme, nuk më kanë autorizuar dhe nuk mund t'i përmend emrin. Po e din shumë mirë. Ka sa dush, mos i njohim, njerëz që i njohim. Janë bërë zgjedhje selektive në Tiranë, vetëm se ishin vënë kushte nga persona që do vinin në Partinë Demokratike. Dhe sot po am dha të drejt për çdo gjë. Dhe Sali Berisha i pato, pa ndeshjet me partitë e vogla, sepse demokrati i ndershëm që ka 13 vjet rrugëve, e di shumë mirë se kujt i shërben partitë e vogla. Unë po të bëj një pyetje retorike, edhe juve i nderuar, po edhe publikut. Partitë e vogla bën një denoncim për zgjedhjet e 11 majit? Ndoshta s'kam pasur vërejtë. Sepse, po pra, atë mision kishin. Ju keni parë këtë Adriatik Lapaj, që unë e denoncova dhe mbrëm, e kam denoncu dhe me kohë, sepse ai është një shërbëtor i Sorosit dhe se peticioni bëhet, ka një qëllim, ka një objekt. Kujt institucioni do t'ja çoj? Ku do t'ja çoj Donald Trumpi? Do t'i thotë të ruajmë ne spakun. Do me thënë, e di çfarë është peticioni? Ai person që është i lidhur njërë të Nadalin të tregoj lidhjet që ka me Akshin, se ai është i lidhur me Akshin, me tendrat e Akshit, me lejet e ndërtimit të Erion Veliajt, e para. E dyta, pse asnjë nuk flet që edhe Erald Kapri, ky i djati, ky konservatori, a e dini ju që Erald Kapri ka dhënë firmën për Ende Shabanin? Se merren vetëm me këto publiku. Tashi, kaq të rrezikshëm janë këto, e kuptanën, që këto i japin mundësi vetes për të abuzuar me pushtetin. Pse? Sepse ai përveç se vodhi gjithë databazën e Partisë Demokratike, kur iku nga Partia Demokratike, sepse këto i vodhi duke qenë drejtues politik i Tiranës në zgjedhjet e 2023-shit, ai bëri dhe një gjë tjetër që po e bën tani, që me këto 100.000 firmat që kërkon, që unë nuk e kuptoj një për çfarë i dojnë 100.000 firmat, dhe nuk e kuptoj kush është. Ai thjesht kërkon të vjedhi të dhënat personale të 100.000 qytetarëve. Se kot nuk e kuptoj unë pse ai kërkon firmat e njerëzve. Kjo është akuzërëm. Unë kështu e shoh. Le të më vërtetoj të kundërtën. Le të më thot kush është objekti, kush është qëllimi dhe kush është institucioni që do i drejtohet peticioni. Se të mbledhësh firma për një referendum jam dakord. Të mbledhësh ti 100.000 firma për çfarë duhen njërë? Peticioni nuk ka limit firmash. Për çfarë duhen? Domethënë është një absurd për te absurdit. Dhe pra po e bëj pyetjen publike. Dini që nëse këto 4 opozitarët në thonjza, se për mua s'janë opozitar, kanë bërë një kallëzim me qenë se që kanë shqetësu për Edi Ramën dhe për Belinda Ballukun për vjedhjet dhe korrupsionin? Përveç se jo, tani Sali Berisha çfarë pa? Sali Berisha me në dorë pa që demokratët e refuzuan këtë bashkëpunim. Atëre kush është qëllimi që Sali Berisha prapi shtri dorën? Sepse unë sot kam marrë një ftesë nga Partia Demokratike dhe duke qenë se unë kam dhënë dorëheqje nga strukturat, unë nuk mund të jap dorëheqje si e qena e demokrate, dakord? Unë nuk mund të jap dorëheqje nga opozitarizmi im, unë mund të jap dorëheqje nga strukturat e Partisë Demokratike, sepse edhe kur isha brenda strukturave të Partisë Demokratike, që një sekretari përgjithshëm dhe pjesa tjetër,
mua më mbylleshin dyert, qoftë për të qenë pjesë e kryesisë, qoftë dhe për të qenë pjesë edhe për organizimin e protestave. Pra, unë kisha një përplasje dere në fytyrë edhe kur isha pjesë e strukturave. Ndërkohë tani që nuk jam pjesë e strukturave, mu më bëhet oferta për të marrë pjesë në këtë takim. Tani për çfarë duhet marrë unë pjesë në këtë takim? Që unë t'jem në një tavolinë me Adriatik Lapajn. Unë nuk ishte në përmend fakt të reagoja, por reagoj sot dhe ditën e njëjtë do bëhet një reagim personal publik, sepse Sali Berisha nuk mund të më barazoj mua me Adriatik Lapajn dhe me gjithë to plerat e tjerë që i shërbejnë pushtetin. Dhe Sali Berisha bën edhe më keq se kaq. Na i barazon duke na i sjellë të barabartë në tavolinë, ë? Ta që i dhanë Edi Ramës 83 mandate dhe bën dhe tjetër që i nxjerr të pane, si ndodhi rasti i Endri Shabanit. Pra, Sali Berisha e pa, çfarë bëri në 11 maj? E pa shumë mirë. A e pa U pan të gjitha, por nuk po kuptohet loja, siç janë parë, të gjitha janë parë, por loja s'po kuptohet. Sali Berisha e di shumë mirë që kjo tentativa gjoja për bashkim është një fyerje që i bëhet demokratëve, se demokratët për sa kohë që sulmojnë atë Endri Shabanin, sulmojnë Adriatik Lapajn, se i bien qoftë Endri Shabanin nuk do të shku avokati popullit, a do të aftonte Sali Berisha në do të aftonte Endri Shabanin. Tani prandaj themun që Partia Demokratike sot është në drejtim paditur. Partia Demokratike njerë duhet na tregojë në çfarë drejtimi është. Është djathtas, a është majtas, a është në qendër, apo mbështet, sepse njerëzit kanë dëgjuar vetëm për Endri Shabanin. Pa e dini ju që në listë barabartë me mua Partia Demokratike dhe Sali Berisha vuri dhe Arnita Brahajn. Është një sorosiste që sot vazhdon dhe paguhet nga Sorosi. Po mi brenda PD-s plot Soros e ke. Mi fare, lërqa flitet për Sorosin, PD-ja është vetë detuar me Sorosin. Po unë prandaj po ju flas shumë pastër dhe shumë qartë. Unë prandaj thash që nuk pranoj të bëhem as pjesë e lojës, as pjesë e farsës, për sa kohë që unë kam bindjen time dhe moralin tim që Adriatik Lapaj i shërben pushtetit, është sorosist me qenë se ne i kemi shpallur luftë dhe George Sorosit, atëherë si mund të jemi në një tavolinë me Adriatik Lapajn? Shiko, zonja Kalaja, të bëj një pyetje pak më të drejtë për drejtë. Kush është fyerja më e madhe që na bën ne PD-ja dhe Sali Berisha? Që jo vetëm ai sjell të barabartë në tavolinë, pra ne që kemi luftu pushtetin, këto që kanë marrë pushtetin në këmbë, na i bën të barabartë, por nesër mua më vendos dhe Adriatik Lapajn përpara, siç buri Endri Shabanin. Siç buri ato, se e the vetë, siç buri dhe ato që çfarë kundra nesh. Pra dhe atë që më sulmonte mua për Marsitën, pra unë kisha kurajon e kallzoj 3 herë Marsita Xhaferllarin, bëhem armike unë me Marsita Xhaferllarin, që tek e fundit është antare e gjykatës kushtetuese dhe ka shumë më tepër pushtet se unë. Ora, ju keni bërë armiq, shiko, ju armiq keni pa fund, si nga pushteti, si nga opozita, pra drejta juaj, e vërteta juaj ka krijuar armiq pa fund. Por dua të të bëj një pyetje pak sërish tek avokati i popullit. Ju e keni dërguar në gjykatë kushtetuese votimin e avokatit popullit? Po, e kam dërguar me datë. Dhe kush janë pritshmëritë? Më fal, nuk e dëgjova? Kush janë pritshmëritë? Do kthejnë mbrapsh? Në fakt kjo pjesa e një grupi juristësh që po e them prap në thonjza opozitarësh, gjoja kanë shqetësimin e legjitimimit tim, ndërkohë unë nuk po shikoj në horizont atë kërkesën që do bënte vetë Partia Demokratike, se kështu shpreh, që kemi marrë vendim që do ta çojmë gjykatën kushtetuese, deri më sot nuk e kanë çuar, nuk e di mbase e çojnë. Gjithsesi unë për t'i treguar dhe publikut që në atë garë isha me forcat e mia dhe nuk jam pjesë as e lojrave dhe as e farsës,
qoftë bërë nga Sali Berisha, qoftë bërë nga PD-ja, apo mbase bërë nga të tjerët, sepse gjithmonë po vë fjalën mbase, sepse nuk jam e sigurt në këtë pikë, por nga ana tjetër, unë e çova personalisht në gjykatën kushtetuese, madje dje kam çuar dhe dokumentacionin shtesë e cila mu vu në dispozicion nga Kuvendi i Shqipërisë me vonesë, po kështu kam kërkuar dhe përjashtimin e gjyqtaret që unë sapo ta përmenda, Marshida Xhaferllarit, sepse kjo gjyqtare nuk mund të jetë në një trup gjykus ku shërtohet kërkesa e një personi që ka çuar 3 herë në spa. Kaq e thjesht është. Pra, ajo mund qëndroj aty, është problemi i asaj, po ju e dini shumë mirë që ajo votën do ta ketë kundra meje. Kështu që fillimisht pritet legjitimimi im si kërkuese, pavarësisht se mu kushtetuta ma njeh të drejtë, ma njeh dhe ligji organik i gjykatës kushtetuese, por nga ana tjetër po kërkojnë të bëjnë atë paralelizmin midis kërkesës time dhe kërkesës të kësaj Nerida Allabanit, kjo që diskutonte çështjen e gjykatës kushtetuese, por që në fakt ka çuar një vendimmarrje të gjykatës lartë. Edhe bazuar në gafat e mëdha që kam parë në dokumentacion, unë e kam të fituar këtë çështje, po kjo nuk do të thotë që mua më bën automatikisht avokat populli, sepse kjo çështje thjesht bën të pavlefshëm këtë proces. Pra, në thonjza shkarkon Endri Shabanin dhe m'vjen keq për ata që e kanë mbështet dhe firmos, por edhe për Sali Berishën që ka bërë marrëveshje. Nga ana tjetër, kjo detyron Kuvendin në rast të një vendimi pozitiv, detyron Kuvendin për të rihapur garën edhe për të bërë një proces tjetër, që me shumë mundësi unë nuk do të jem pjesë atij procesi. Ju kuptoj drejt. Shiko, duhet bëj një pyetje përsëri tek Partia Demokratike. Vazhdimisht edhe gjatë kësaj bisede, me fjalë po përmendi Lapajn, Shehajn, Qori, njerëz brenda Partisë Demokratike, por meqense tashmë jeni, si thosh, jashtë organeve drejtuese të Partisë Demokratike, a mendoni që Partia Demokratike po e drejton Lulzim Basha në hije? Shumë veprime bëhen. Domethënë fryma e Lulzimit vazhdon. Po të parasysh komplet kryetari i grupit, në kryetari i parlamentit, Saljani që doli në foltore, po janë shumë. Atëherë po e them me humor. Fryma e Lulzimit lulzon. Por unë nuk mund të dëgjoj, për sa kohë që unë edhe Partia Demokratike kemi pranuar bashkimin në diversitet, unë kam qenë kundra mënyrës se si u bë bashkimi. Se është shumë normale që brenda një partie ketë fraksionet, ketë mendime të ndryshme. Fraksioni nëse sot është me 15%, vitin tjetër mbas 3 vjetëve, mbas 5 vjetëve, Adriana Kalaja nëse ka një fraksion, mund të shkojë 51% dhe mund të marrë partinë. Dhe është e drejta atij nëse ti ke shumicën antarësisë se mos ta marrësh partinë. Sepse unë prandaj them që Berisha duhet të jetë aty, sepse Berisha ka votat. Kush të doj le të dalë dhe ta sfidoj. Ndërkohë me mandatin e Berishës, unë do isha që Berisha të jepte dorëheqjen, po e di kur, sepse e thotë ligji, e thotë kodi civil. Pra, kur Berisha do të kishte gëzuar një mandat sipas ligjit, nëse Berisha nuk do ishte për 338 ditë në arrest shtëpie. Pra, Berishës i është kufizuar ushtrimi i detyrës. Këtu bëju dallim, sepse unë jam shumë dakord me parashikimin e statutit, jam kundra arsyetimit që zgjedhjet u vollën, jo, zgjedhjet u humbën. Edi Rama ka bërë ato që ka bërë dhe në 2021, që ka bërë dhe në 2017. Ti humbe se votove me ndërgjegje të plot kodin zgjedhor dhe diasporën. Unë e kam thënë dhe nuk e kam thënë sot, e kam thënë me kohë, që Partia Demokratike u fut në një ndeshje me rezultatin 2-0. Kështu që për mua këtu duhet filloj analiza, është shumë e vonuar dhe sot që flasim në bashk, akoma në Partinë Demokratike nuk ka një analizë. Unë ta kam thënë në verë dhe vazhdoj të qëndroj, Partia Demokratike
e rithemeluar, që nuk është rithemeluar në fakt, për mua nuk ka ndryshuar asgjë, dhe këtu bie dakord me atë që thua ti. Madje në kohën e Lulit kanë pas sa gjëra edhe më korrekte se gjërat që ka bërë Gjoja rithemelimi. Por ajo që mua më shqetëson është që në 2021 Lul Basha bëri një gabim shumë të madh, që u mor vetëm me riorganizimin e brendshëm, dhe këtu ai nuk kishte hallin shumë të partisë, sesa kishte hallin e instalimit të pozicionit të tij në Partinë Demokratike. E mbani mend, jo që su mor fare. Patjetër, ai më të ketë bërë gabime pafund, por në 2025 nuk shohim diçka më të re. Diçka më ndryshe. Më dëgjoni logjikën, këto që po i them sot, po i them sot se më besoni për këtë vërtetësinë e gjërave që po them, janë çdo fjalë që unë po them sot përpara jush, përveç çështjes avokatit popullit që dhe këtë e kam ankimuar në si proces në Partinë Demokratike. Pra Sali Berisha i di të gjitha, i di dhe kush i ka marrë firmat, dhe kush telefononte dhe kush bënte. Por këto që po ju them tani në raport me organizimin e Partisë Demokratike, i kam thënë në çdo mbledhje të Këshillit Kombëtar. Sepse Flamur Noka në kundërshtim me statutin, duke shkelur rënd madje statutin, nuk pranonte që unë isha në mbledhjen e kryesisë. Se e dinte shumë mirë Flamur Noka që unë do kundërshtoja çdo vendim që do dilte në kundërshtim me statutin dhe kundërshtim me interesat e demokratëve. Dhe çfarë bëri Partia Demokratike në 2023-shin? Bëri të kundërshtin e asaj që bëri Lul Basha në 2021-shin. U mor vetëm denoncimin e farsës vjedhore dhe nuk u bërë asnjë analizë. Dhe ku erdhëm? Në 2025 erdhëm në këtë disfat të papranueshme, në disfat që vjen edhe për shkak të abuzimit të pushtetit, pa e më njanuar këtë, por ti nga 11 maj deri më sot nuk e bër një analizë, se pritëm ne raportin e OSB Oldirit. Ka 2 muaj që ka ardhur raporti OSB Oldirit. Pse nuk po bëhet analiza? Sepse nëse do bëhet analiza, aty pjesa ndërmuese e strukturave duhet japin dorëheqje. Unë të thash, unë shkoja bëja protest me miqtë e kolegët e mi para bashkisë dhe antarët e kryesisë rinin pinin kafe ke kalaja. Po këto gjëra nuk i di Sali Berisha, thash, është problemi Sali Berisha që nuk e di. Jo, patjetër që i di, nuk diskutohet apo që Berisha i di. Po mandatin ja dha atyre, pra nuk ja dha Adrian Shpilas. Mandatin ja dha atyre. Dhe mua do të bëja një pyetje ndoshta retorike. Meqense po bën këto foltoret e Berishës mi fa para kryeministërisë, ishte protesta me 22 dhjetor. Dhe meqense zonja Tabaku kishte 22.000 vota në Tiranë dhe ky doktor Ali Mehmeti rreth 18.000 vota në Tiranë, por paktën këta dy njerëz kanë mundësi të sjellin nga 1.000 veta protestues në protest? Se të marrë 22.000 vota, sikur është paktën 1.000 duhet të vinë. Tani është matematikë thjesht, nuk po kërkoj që të është matematikë thjesht. Ato pyetje i bëra unë, më fal, unë ato pyetje i bëra Adriatik Lapajt. Unë i thash ke marr, sa i pretendon që ka marr 64.000 vota, a? Po. Në 64.000 vota, ai nuk mban dot 600 veta aty, është një çik absurde. Edhe ta të dy bashkë, meqense ti e përmende, kanë 40.000 vota bashkë, kështu i bie 22 e 18, 40.000 vota. Kështu i bie, po patjetër. Ndërkohë, sikur të dy bashkë të sjellin aty 2.000 nga 2.500 secili, Morën nga 1.000 ti sjellin, nga 1.000. Kur thua dhe 1.000, u mbusheshi. Por ndërkohë, çat kam thënë unë tani, sepse ti pyetjen e bëre retorike dhe nuk ka nevojë për përgjigje. Tani unë ja të lutem, në intervistën time të Korrikut, çat kam thënë. Unë kisha përballë, më mban mend besoj, se tash gjërat janë aty. Po ta dëgjosh prapë. Janë aty të regjistruara. Unë kam thënë që unë gjatë zgjedhjeve të 11 majit kisha përballë pushtetin. Dhe kisha përballë. Ti e di shumë mirë. Po diskutim që po. Në ndrojsh dilte ai bënte fushata, e di çfarë i thonte. I thonte ke kaq lek mos votoni Adriana Kalan, ai Parti Socialiste. E kuptandën?
Jep edhe emrin alternativ që tash nuk dua ta bëj publik. Okej. Këto duhet vontonte një nëndroq brenda Partisë Demokratike. Pra ja jep te socialisti referencën. Bomë Adriana Kalan, pra kisha pushtetin. Kisha oligarkët dhe historia tregoi që kisha edhe një pjesë të mirë të strukturave të Partisë Demokratike. Patjetër, kjo s'ka dyshim. Kam thënë që SPAK-u, pa dallim ngjyre, duhet të jetojë të gjithë deputetët që kanë marrë mbi 20.000 vota, të jetojnë, dhe nëse unë kam bërë akuzë të gabuar, le të më çojnë mua për kallëzim të rrem. Se nuk jeton SPAK-u, të gjithë deputetët, sepse tani Sali Berisha aty të merret me Sara Milen apo ku, po ne nuk kemi Sara Milen, po të jetojnë pra dhe këto Sara Mile tona. Sepse nëse ne do vazhdojmë që të luftojmë pushtetin, të luftojmë bandat, të luftojmë korrupsionin, të luftojmë krimin organizuar me të ngjashmit e tyre, kur Partia Demokratike nuk do vinë pushtet. Dhe për ta përmbyllur këtë pjesë, koha po tregon që nga kallëzimet e mia penale më shumë se pushteti që kanë mërzitur ata që unë pretendoja si kam bashkëuftar. Shiko, normal, do të bëj një pyetje për 2026. Po flitet që do ketë sërish protesta, dorëzojmë Madurën, etj, por do të kemi diçka parasysh që Shqipëria nuk është Venezuela, nuk është qendra e botës që syti ka Amerika këtu ke ne. Kemi parasysh edhe Lasivitas që u bë gjithë fushata me Lasivitas dhe u pa rezultati, më duket se prapë i njëjti gabim apo faj, po përsëritet duke u marrë sikur Amerika do arrestoj Ramën. E folëm edhe që dora i shtërjet lapajt, shejajt, qorajt, mi fjalë të bashkëpunojnë me Partinë Demokratike. Flitet që do kemi qeveri teknike. Edi Rama, ndoshta kjo i bjen shumë për shtat, sepse largohet Edi Rama dhe sjell një të vetin ai apo një të dëshurorin e tij që dalin dhe emra lart e poshtë. Tani me këndvështrimin tuaj zonja Kalaja. Më fal, kush gabimi Edi Ramës këtu? Për sa kohë që Edi Rama në fakt këtë teori po bën, sepse Edi Rama edhe gjatë fushatës bëri ato që duhet bënte Sali Berisha. Jo, nuk është gabimi Edi Ramës kë. Edi Rama është në rregull, Edi Rama është në fushë vet. Prandaj po të them, edhe me listat bëri ato që duhet bënte Sali Berisha. Pra, Edi Rama është në pushtet dhe po bën në fakt ato që duhet bëj Sali Berisha që është në opozitë. Tani unë pse thash që për mua personalisht PD-ja sot është në uskryq. Pra, së pari njerë PD-ja duhet të zgjedhë ku është. Unë shikoj që PD-ja akoma nuk di se ku është. Tani, ti nuk mund të thuash që unë do marr vendimin e parë, do shpall George Sorosin non grata, ndërkohë që ti nuk po merrem fare unë për sorosizimin e PD-s etj. Ndërkohë që vetëm me rastin e avokatit popullit ke mbështet dy sorosistë të thekur, si Endri Shabani, si kjo Aranita Brahi. Që ishte një kandidate potenciale dhe ku, se Endrin paktën se kishe ke lista e PD-s. Aranita Brahin e kishe ke lista e PD-s. Pra, për turpin e tyre, vendosin një sorosiste, e vendosin të barabart me Adriana Kalan. Ndërkohë, ti po bën të takimin e ditës premte. Të thash, unë nuk isha ndërmend të reagoja, por kur ti i shtrin dorën bashkëpunëtorit të pushtetit dhe njëkohësisht kërkon që unë t'jem në atë mbledhje dhe ti kërkon që unë t'jem në protesta në krah të atit që për mua i ka shërbyer pushtetit, unë nuk mund bëhem pjesë e kësaj loje dhe e kësaj farse. Unë të thash, unë balt mbi zotin Berisha, mbi Partinë Demokratike, mbi ata njerëz që kam luftuar dhe punuar deri dje, unë nuk hedh dot balt. Pse nuk hedh dot balt? Unë nuk jam si ato që i keni pas dhe ju disa që kanë dhënë intervista ke ju, që për mua e kanë shumë gabuar atë situatë, që hedhin balt në momenti që nuk u përfshin në lista. Jo.
Unë nuk hedh balë, se nëse do hedh balë një Partinë Demokratike dhe Sali Berisha, Jo, nuk është çështje e baltës, nuk është çështje e baltës. Problemi është të mësohemi për të thënë të vërtetën. Dhe të mësohemi të pranojmë të vërtetën. Unë po t'i them të vërtetat pa hedhur balë. Atëherë unë them që Sali Berisha është akoma në kohë që të marrë vendim njerë ku do jetë Partia Demokratike. Se në qoftë se Partia Demokratike do jetë bashkëpunëtore e Adriatik Lapajt and Co, për mua është e humbur pa nisur historia. Sepse Adriatik Lapajn dhe këto të tjerët janë përgatitja që po bën pushteti për ta lënë qeverinë teknike në dorën e këtyre. Jo më kot Adriatik Lapaj, atë historinë e filloi duke na propozuar dhe kryeministra. Dhe kur pytet zoti Berisha për Lea Ypin, se ka dalë dhe kandidatura tjetër e Ramës për Lea Ypin. Lea Ypin, Mesa Xhafer Ypin. Po jo pra se, ky është problemi pra që Sali Berisha në vend që t'japi një përgjigje totalisht definitive, thotë jo po do presim ne, pastaj do diskutojmë emrat. Jo më jo. Në qeverinë teknike do jenë njerëz që nuk i kanë shërbyer pushtetit, kaq e thjeshtë është. Pra çfarë bëri Sali Berisha? Hapi rrugën që emrat ne i diskutojmë. Atëherë ti po e kthen dhe qeverinë teknike në një pazar. Por tani ka gjithmonë një por. Atëherë prit se ka një por. Tani siç i di Amerika gjërat për Edi Ramën, i di Amerika të gjithë edhe kush i ka shërbyer Edi Ramës, dhe kush i ka shërbyer Sorosit, dhe kush është brenda Partisë Demokratike që i ka shërbyer Edi Ramës. Se siç e ka informacionin në Amerikë, ka për gjithë, e di dhe për Adriana Kalança ka bërë, e di dhe për Leonardin, e di dhe për tjetër dhe për tjetër. Pra, ne mos merremi se Amerika është kaq naive, do rrëzoj Edi Ramës dhe do na japi pushtetin ne. Unë po them që Sali Berisha ka shansin e fundit, ka kohën në dispozicion, për të marrë masat e dukura, për të thënë njerë mbi të gjitha ku jemi, se të shkosh ti të më bësh më koalicion për 11 maj, me kujtim Gjuzin dhe me këto tjetrin, do me thënë, ti më shumë se fyen demokratët nuk fyen njeri, se jo vetëm ti s'mund të fitosh me njerëz të degraduar, si këta, qarë, nuk ka nevoj më demokratët për numra, për sasi, demokratët ka nevoj për cilësi. Demokratët ka nevoj që ato deputetët jenë përfaqësuesit e tyre, cilësor. Demokratët janë bërë, demokratët i kanë bërë lamshëli. I kanë bërë lamshëli demokratët, sepse nuk janë demokratët vetëm Tiranë, pra janë demokratët që nga Vërmoshin Konispol, që s'po merret vesh dhe sidomos kjo 2025 nuk solli asgjë të re, akoma jemi me të vjetrën. Jo pra, po çfarë bëjnë demokratët e shkret? Adriana Kalaja ngrihet edhe denoncon Adriatik Lapajn. Të nesërmen Sali Berisha i thot Adriatik Lapajn, hajde bëhemi bashkë. Eksakt. Dhe çfarë bëjnë demokratët? Kjo pra është ajo që bëjnë demokratët. Refuzojnë të dalin nga shtëpia. Dhe kjo u pa me 11 maj, kjo u pa sidomos me 9 nëntor, pra këto pazaret, këto marrëveshjet që bëhen për kandidaturat e jashtme e për këto aleancat me partitë e vogla, se demokratët e kanë në kurriz edhe i dinë shumë mirë që nga Vërmoshin Kolispol, se kush i bën pazaret, kush i shërben pushtetit, kush i merr lejet e ndërtimit, kush i merr koncesionet, kush i ka familjarët në punë në pushtet, ndërkohë që Adriana Kalas dy kalamajt i dhanë dorëheqje nga pushteti se nuk pranonin t'i shërbenin Edi Ramës, po ka diferencë të madhe. Ka diferencë shumë madhe. Sa i tjetri thotë unë nuk vin proteste, kam dorën në punë, kam qurin në punë. Ndërkohë kalamajt e Kalas kanë dhënë dorëheqje, ndërkohë që Edi Rama, Marion Velia dhe gjithë spura e këtyre i bëjnë presion klientëve të mi që mos të marrin më përfaqësuese, se ndryshe nuk do marrin leje ndërtimi. Kjo është diferenca. Prandaj dhe unë e thot një miku im, unë nuk më vjen goja, sepse nuk ka urdha, po kanë ngër urdha. I vjen goja, edhe prandaj kanë frikë të denoncojnë edhe Edi Ramën, edhe tjetrin. Kështu që unë nuk e kuptoj dot, ti shtrisi dorën e bashkëpunimit, një njeri që kur fillon fjalimin
e fillon duke qarë Sali Berishën. Kjo është për te naivitetit politikë, thash nuk du t'i vë epitetet të tjera, minimalisht është një gafe madhe politike, është naivitet, sepse ti e ke pa që ti ndodhe tani. Dhe ti nëse do bësh të njëjtën skem, ti humbi do të kesh dhe më të madhe. E kam thënë me humor dhe vazhdoj ta them. Nëse kekun e bën me të njëjtët ingredient, njësoj do të fali. Njësoj do të fali, nuk ndryshon keku. Nuk diskutohet e. Kështu që ti e bëre gabimin me 11 maj, më shumë e psove nga bashkimi se sa fitove, e bëre dhe provën me 9 dorë. Duke se është bërë më keq. E peca refuzimit të bën demokratët kur ti nxjodhe kandidat jashtë PD-je, e peca refuzimit të bën demokratët kur ti pe që nuk mund të bësh dot marrëveshje me partitë e vogla, për sa kohë që ti i ke thënë partive të vogla, i ke thënë, tash ata Sali Berisha mos votoni partitë e vogla se janë në shërbim të pushtetit. Tani si ndryshuan partitë e vogla pa kaluar viti? Çudi. Nemi vendi i çudirave. Zonja Kalaja, tani unë të flasësh me ty është gjithmonë kënaqësi sepse gjithmonë mëson. Jo se është kënaqësi të flasësh për problemet, sepse problemet janë ato që po na shoqërojnë vazhdimisht, por duke patur parasysh guximin tuaj dhe vërtetësinë tuaj, është vërtet që ne mësojmë dhe e kuptojmë pak më ndryshe dhe ndoshta situatën. Ti jam mirënjohës pafund dhe sikur si mërzitur asnjëherë shpresoj që do të kem edhe herë të tjera. Do t'jem gjithmonë me shumë kënaqësi, e para, dhe e dyta, ju kërkoj ndjesë në momentet caktuara të ngritjes zërit, por është natyra ime që këtë tip kam, madje për ta mbyllur, për humor po e them këtë, ditën që depozitova dokumentat dhe kërkesën në gjykatën kushtetuese, me 29 vjetor, me qenë se më thatë si të duken gjasat, më bëri shumë përshtypje se gjithë administrata në gjykatën kushtetuese dhe po të betohem për atë zot, më thonin që ne kemi bërë tifo për ty. Kështu që unë betejën personale, morale e kam të fituar, për turpin e tyre ata që e kanë bërë me dashje dhe e kanë bërë në interes të vogël meskin personal, sepse unë rolin e avokatit popullit e kam bërë dhe pa mandat, e kam bërë gjatë gjithë tyre viteve dhe do ta bëj për sa kohë kem frym, do ta bëj për sa kohë kem jetë, do ta bëj për sa kohë që unë do të ndodhem përpara padrejtësisë. Kështu që përveç se shpreh dëshirën dhe kënaqësinë time që të jem gjithmonë në këtë radio të nderuar, po nga ana tjetër, realisht unë e shikoj dhe si detyrim moral ndaj njerëzve që të mbështesin, ndaj njerëzve që besojnë ke ty, ndaj njerëzve që alternativa jote i duket alternativa më e mirë. Pa diskutim, shiko, shpresoj që unë kam patur mirënjohjen tënde për gjatë diskutimit dhe për gjatë pyetjeve, sepse duhet jemi pak edhe për audiencën dhe për të kuptuar diçka më shumë se sa mund të flitet në këto mediat tradicionale. Ora se të pyeta për mediat, ka ngel mbasaj dosis balluku ndonjë media e lirë, ka gazetar të lirë më aty në Shqipëri? Se më duket se dosia balluku me fjalë Shqipëria pas ka paguar të gjithë. Po, e di qa më bën përshtypje tani se më hap edhe një temë tjetër, dhe unë desha ta mbyllja në fakt, për të vërtetuar, për të vërtetuar këtë që sa po the, po të drejtohem në njënjës edhe për konfidencën që kemi. Pa diskutim. Tani, se sa opozitar është Adriatik Lapaj, duhet shikosh se sa i promovohet protesta dhe ajo dhuna, e ke parasysh policët nuk shkojnë të shpërndajnë protestën e PD-s që bëhet me Molotov, policët shkoka në 12 natës, ndërkohë që ky në 12 të drekës kërkon ambulancë, tha, si s'na solli Rama, tha 28 ditë një ambulancë, edhe Rama qa bëri, tha, ky do jetë teatri, kjo është skena, ju jeni aktorët, dhe ja qoj në 12 natës, kur mos kishte njerëz as në bulevard. Atëhere,
a e ke parë që të gjithë mediat që paguhen nga Rama, që janë në shërbim të Ramës edhe të Ballukut, që janë në shërbim të krimit organizuar, të incineratorëve etj, e kanë dhënë në mënyrë non-stop protestën e Adriatik Lapajt? Ndërkohë, e di çfarë bënin këto mediat, ku isha unë ke bashkia, i jepnin gjithë fjalimet, jepej urdhër kur dilte Adriana Kalaja që mbyllte protestën, mua më bënin qësur. Patjetër. Dhe e di kur ka marrë oferta nga media e Ramës. E di kur ka marrë. Ditën që kam dhënë dorëheqjen se kujton ato se unë tani do jem në sulm ndaj Berishës dhe Partisë Demokratike. Ditën që ju dhënë dorëheqje nga gjykata e apelit e Partisë Demokratike. Do me thënë, edhe një gjë tjetër, kam dhënë dorëheqje me datë 30 tetor të 2025-s. Edhe nga kreu i gjykatës partisë, po edhe nga Këshilli Kombëtar. Po, Di gjë kanë bërë një denoncim këto demokratët, se nga që jo demokratët e thjeshtë, sepse më akuzonin për protagonizëm. Di gjë të ketë shkuar njëri gjatë 2 muajve që i kam lënë hapësirën për t'i bërë denoncimet? Jo, u kam dëgjuar vetëm denoncime që i kanë bërë njëri tjetrit, Flamur Noka dhe Ervin Saliani, njëri tjetrit. Atëre, ndërkohë, media e pushtetit, përveç se nuk jep kallëzimet e mia i jep syri 2-3 media të tjera dhe askush tjetër, ndërkohë japi non-stop se si bombola që fluturoi dhe nuk u gjën bombola, kishte vrar tikun e Jurikimit dhe tiku në gjendje të rëndë që kishte bërë dhe skaner, por as kapele nuk ja kishin heq mjekët, dhe ne nuk i pam një shenjë, se bombolën jo që nuk e pam. Kështu që kjo është ajo opozita në thonjza që i shërben pushtetit, dhe unë ndjej keqardhje që Zoti Berisha dhe Partia Demokratike pretendon që të bëj një front bashkuar me këta opozitar, prapë e them në thonjza, që nuk janë gjë tjetër vetë se patericat që jo vetëm i dhanë 83 mandate Edi Ramës, po vazhdojnë ta mbajnë Edi Ramën në pushtet. Zonja Kalaja, jo për ta zgjatur bisedën tonë, as për t'ju vënë ju në siklet, pra jo se ju viheni kollaj në siklet, por s'është na shkruar një përshtypje, ne që jemi shumë larg politikës dhe ne që s'kemi qenë militant asnjëherë, s'kemi qenë me testa asnjëherë, por s'është na shkruar një bindje që kupola e Ramës ka rënë dakord të jetë në pushtet dhe kupola e Berishës ka rënë dakord të jetë në opozit. Të gjitha tjerë pastaj janë kështu lojra, kupton, janë spektatorë në stadium që ndesha luhet në fush, po spektatori thjesht vërtet atje, po jo se ka rol dhe jo se vendos lojën. Gjithsesi, ky është perceptimi joni për një mendim i imi. Tani ditën që unë do gjej prova dhe fakte për këtë që sapo thatë, mos kujtoni se unë do... Jo, u thash një perceptim i joni nga larg, jo thjesht i imi, po i... Ky është perceptim që mua në fakt më vjen në shumicë gjatë ditës nga demokrat, nga mbështetës, nga simpatizantë etj, por që unë jam e prirur që t'i besoj fakteve, t'i besoj provave, t'i besoj sjelljes që do ketë opozita në 2026, por në fakt nëse opozita do vazhdoj t'i shtrit dorën Gon Shehajt, Adriatik Lapajt, Arlind Qorrit etj, dhe do vazhdoj të japi firma për Endri Shabanin, mendoj se ditë vështira e presin. Ju falenderoj, jam mirënjohës pa fund. Faleminderit nga juve dhe ju uroj një mbrëmje të qetë edhe juve dhe gjithë të ndjekësve të radios tuaj. Shumë faleminderit. Mirënjohje pa fund. Gjithë mirat. Të nderuar miq, u kërkoj të gjithë vendjes ju që më keni shkruar për zonjën Kalaja që nuk pata mundësi t'ia përcjell pyetjet, ju jam mirënjohës pa fund dhe shumë faleminderit për vëmendjen tuaj. Ne u përpoqëm të themi jo ato që ju nuk i dini, sepse të gjitha dihen, por përpoqëm të themi ndoshta pak në mënyrë më të thjeshtuar, por
apo gjithmonë me këndvështrimin e zonjës Kalaja dhe me të vërtetën e zonjës Kalaja që ajo ka guximin ta thotë të vërtetën dhe ka kompromis vetëm të vërtetën, o përpoqem ti themi disa gjëra, shpresoj që edhe ju të keni kuptuar diçka apo të keni marrë një informacion, pra ne bëm aq sa mundëm dhe ju keni kuptuar ato që ju keni patur mundësi dhe në këndvështrimin tuaj secili prej nesh është i lirë të ketë përcaktimin e vet dhe këndvështrimin e vet. Unë ju falenderoj përzemërsisht për vëmendjen tuaj. Unë jam mirënjohës pafund që më keni dhuruar kohë sonde në emisionin Horizont dhe më keni ndjekur dhe na keni suportuar dhe përkrahur me komente, me mesazhet tuaja. Dua t'ju rikujtoj që emisioni është nesër ritransmetim në orën 13 në radio, pra jo në Facebook, në radio, pra në platformat Radio Box, Radio Shqip, TuneIn dhe në këto programet e Androidit, në website. Kështu që po ashtu nesër emisioni është edhe në YouTube, në faqen zyrtare Horizont Window Radio Hapësirë Day. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Natën e mirë, qoftë një natë sa më mirë dhe një këndshme për të gjithë ju dhe unë u lë takim në emisionin e radhës Horizont me të tjerë të ftuar. Natën e mirë, faleminderit. Horizont nga Leonard Koja në Window Radio Big Day.